Ndëgjoni mirë. Allahu Gjelle Gjelalu I thot, ja Muhammed, irfa ra'sak. Thot, o Muhammed, ngrite kokën, wa kull yusma' lek. Dhe thuj se ti ke me ndëgju. Wasel tu'ta, dhe pyet kërko, se ty ka me të dhonë. Washfa' tushaffa', dhe bon ndërmjetëso, sepse ty të pranohet ndërmjetësimi. Sepse ty të pranohet ndërmjetësimi. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa aqulu ya rabbi ummati ummati, o Zoti jem, ummeti im. O Zoti jem, ummeti im. Allahu Gjelle Gjelalu I thot pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shko, dhe nxirri prej xhehenimit, nxirri prej aty. Men kane fi qalbihi mithqala sha'iratin min iman, kush ka në zemër aq sa peshon fara e grunit. Para mendoni fara e grunit sa e vogël, aq sa peshon fara e grunit, kush ka iman në zemër. Nxirre, çfarë mëshire prej xhehenimit, nxirre. Pejgamberi alayhis salatu wasallam shkon me lejnë Allah Azza wa Jall inxer, pastaj kthehet prap, nuk dorëzohet I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam, kthehet tek Allahu Gjelle Gjelalu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vllazni, kur pas tretës herë është kthy herën e katërt tek Allahu subhanahu wa taala. Para mendoni tash këtë skenë ditën e gjykimit, pejgamberi alayhi salatu wasalam tek Allahu duke ndërmjetësu, duke falendëru, duke rënë sejdë, duke u lutë Allahun, duke ndërmjetësu tek Allah për umetin e tij, duke ngajtë tek umeti një herë, pastaj dy herë, pastaj tri herë, pastaj vazhdimisht u mundu të ke dhënë këtë mundi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për neve, për umetin e tij. Çfarë ndere, çfarë begatije është që na e kena të drejtën me ndjek këtë të dërguar. Çfarë drejta ka I dërguari Allah ndaj neve dhe çfarë obligime kemi ne, kur pejgamberi alayhi salatu wasalam po mundohet, po jep mundin maksimal që na të shpëtojmë prej zjarrit të xhehenemit në ditën e gjykimit, prej zjarrit, prej dënimit, prej nënçmimit në xhehenem. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kthehet tek Allahu herën e katërt, e falënderon Allahun, thot Hasani transmeton, e falënderon Allahun azza wa jalla me ato falëndërime të veçanta specifike, dhe me ato lavdata, me ato falëndërime, dhe pastaj bjen sejdë, edhe Allahu subhanahu wa taala I thot, ja Muhammed prap, o Muhammed, ngrite kokën, irfa ra'sak wa qul yusma' lak, dhe thuj sepse ti do të ndëgjohesh, wasal tu'ta, ti kërko sepse do të jepet, dhe thot dhe ndërmjetëso sepse për ty do të pranohet ndërmjetësimi. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rabb, i'dhan li fi men qala la ilaha illa Allah, o Zot jem, jepëm leje me ndërmjetësu për ata që kanë thonë la ilaha illa Allah. Prandaj çfarë mirësie e madhe prej Allah, çfarë begatije është prej Allah subhanahu wa taala, që e kemi të drejtën, e kemi lejen prej Allahut me suksesin e Allahut, dhurat nga Allah që Allah na ka udhëzu, na ka nderu me këtë udhëzim që të jemi pasues të fjalës la ilaha illa Allah, që të jetojmë në hijen e fjalës la ilaha illa Allah. Tash o vllazni jemi në gaflet, jemi në shkujdesje, jemi në pakujdesi. Pastaj fitnët e shumta, shejtani I mallkum aktiv 24 orë për të na deviju, nga kjo fjalë, pastaj dunjaja, pastaj familja, pastaj të gjitha fitnët e kësaj dunjas. Jemi në shkujdesje të madhe, nuk po e dim vlerën, nuk po e dim rëndësinë, nuk po e dim pozitën e kësaj fjale, por atë ditë kur dalmi para Allahu Gjelle Gjelalu, atë ditë
kur ta shoh mi xhehenemin me sytë ton, atë ditë kur kemi me qëndru mbi sirat, ku ndër është xhehenemi, kur ta shohmi, kur ti përjetojmë këto vështirësi, këto mundime, këto skena, atë ditë kena me atë ditë vlerën kësaj fjale. Kena me atë ditë vlerën se çka paska qenë, çka paska dosht me thonë, do me thonjën me uqunë sabah, e me falë namazin, e me u largu prej mëkateve, e me ullë shikimin kër dalmi jashtë, e sa paska qenë me rëndësi, me i implementu urdhrat e Allah, subhanahu wa ta'ala, sa paska qenë me rëndësi, me shku pas sunnetit të pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi sallam, me pasu rrugën e të dërguarit të Allah sallallahu aleyhi sallam, sa paska pos rëndësi, me dhonë zeqatin, me fal namazin, me shku në haqë, me u largu mëkateve të mdhaja të vogleve, me u largu prej kufrit e prej shirkit. Atëherë, në ato momente, ka më u konë qartë për neve. Falëndërimet i takojnë Allahut, paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi më të dashurin e Allahut, mbi të dërguarin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, mbi atë të nderuarin, të dashurin e Allahut, i cili ka me ndërmjetësu për ummetin e tij, i cili ka me ndërmjetësu për neve, e çfarë ndere, e çfarë privilegji kemi na që na ka bo Allahu Azza wa Jall prej atyre, na ka nderu Allahu Azza wa Jall me këtë begati, me këtë mirësi, që të jemi prej atyre të cilët janë ummeti i këtij të dërguari, i cili ka me ndërmjetësu me ndërmjetësimin e madh në ditën e gjykimit. Ndërmjetësimi i pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Ndëgjoni mirë të nderuam. Dy hadithe, sot me lejnë Allahut Azza wa Jall do t'i trajtojmë për të njëjtën ngjarje, për të njëjtën ndodhi e cila ka me ndodhur në ditën e gjykimit. Një hadith, të dy hadithe që kemi me cek, janë hadithe autentike au hadithe të sakta. Mira mo, të njëri hadith ka gjëra që janë ma detajume, ma precize. Prandaj ka me i cek disa gjëra për një hadithi e pastaj ka me dal tek hadithi tjetër ku pjesa tjetër është ma e detajume. Prandaj dëgjoni mirë, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam këtë hadith e transmeton sahabiu i nderuar Ebu Huraira, hadithi është në Bukhari dhe në Muslim, hadithi është i sakt. Thot Ebu Huraira radhiyallahu anhu se një ditë ishme me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me një ftesë, dhe në atë ftesë kanë ofru mish me hongër, mish të delës. Pejgamberi alaihi salatu wasalam e ka pas merak mishin e shpatullës. E ka marrë pak mish, këtu në hadith ka ardhur, e ka marrë një kafshat. Edhe kur e ka marrë me hongër, ka thonë pastaj, dëgjoni mirë, thot unë jam zotriu i njerëzve në ditën e gjykimit. Thot, a dini pse? I vetë sahabët, a dini pse? Thot, Allahu Gjelle Gjelalu në atë ditë, kur të ngjallemi, kur të ngjallë Allahu Azza wa Jall njerëzit, gjithë njerëzimin, prej fillimit deri njerën e fundit, deri në fund, të gjithë njerëzit kur të ngjallë me një vend të rrafsht, ditën e mahsherit, e dim. Një vend i rrafsht, nuk është si kur të shtash, toka e rumbullakët, jo, ka me qenë një vend i rrafsht, ku nuk ka kodra, ku nuk ka liqen, ku nuk ka oqean, ku nuk ka deti, ku nuk ka lugina, një vend i rrafsht. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e përdor një fjalë shumë interesante për të cilën jam dashur me hulumtu, sepse me përkthy bukvalisht nuk e kuptojmë. Fa yanzuruhum an-nadhir wa yusmi'uhum ad-da'i. Dëgjoni mirë. Kur kam hulumtu e kam gjetë se
Me këtë është për qëllim që dikush kur të fole në atë ditë, e ndëgjoni fundit, subhanallah, dhe e shofi njerëzit në përgjithësi, sepse është vendi i rrafsht. Tash, në atë vështirësi në të cilën gjenden njerëzit, ku dielli, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dielli afrohet, dhe njerëzit vinë në një moment shumë të vështirë, me brenga, me derte, ku nuk kanë mundësi mo me duru ato vështirësi e ato mundime të ditës së gjykimit. E thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, njerëzit kur të arritin derisa nuk kanë mundësi mo me duru, ma la yutiqun wala yahtamilun, kanë me thonë disa, a nuk po e shifni se në çfarë gjendje kena mri? A nuk po e shifni se në çfarë gjendje kena arrit në këtë vështirësi kaq të madhe? Edhe propozojnë, thonë kështu, a nuk po e këshirmi, a nuk po e shikojmë, nuk po e kërkojmë dikand me ndërmjetësu për neve? Edhe propozon pasaj dikush, thot, shkojmë tek kush, tek baba i njerëzis, tek Ademi alayhi salam. Edhe shkojnë tek Ademi alayhi salam. Edhe i thojnë kështu, tash ja përmendin disa mirësi, disa gjëra që i ka Ademi alayhi salam, duke shpresu që mos po ndërmjetëson për ta. Thot ti je baba i njerëzis. Thot Allahu Gjelle Gjelalu të ka kriju ty me dorën e ti. Se në hadith, ku Allahu Azza wa Jalla thot, fa idha sawaytuhu, kur e bëra atë njeri, wa nafakhtu fihi min ruhi, dhe kur i dhash nga shpirti im, faqa'u lahu sajidin, e bëni në sejdë. Ademi alayhis salam, sejdë amo e dim, sejdë nga respekti, jo si shenjë respekti, e jo shenjë adhurimi. Kur ja përmendin këtë dhe thonë Allahu Azza wa Jalla ta ka dhënë ty shpirtin dhe i ka urdhëruar me laçët me të bëj sejdë e kështu me radhë, dhe të ka fut në xhenet, a nuk po ndërmjetëson për neve? Thot, a nuk po e shef ti se në çfarë gjendje kena arrit? A nuk po e shef se në çfarë vështirësie gjendemi tash? Ademi alayhis salam, dëgjoni çka thot tash, çfarë përgjigje jep. Për çka e kam zgjedhur tash hadithin e Buhariut, sepse këto gjëra që janë tash në detaje nuk janë tek hadithi i Enes ibn Malik, se çka kanë me u përgjigj të dërguarit, pse nuk kanë me ndërmjetësu të dërguarit për njerëzit. Thot Ademi alayhis salam, inna rabbi ghadiba ghadaban, thot me të vërtet Zoti jem është hidhëru sot, lem yaghdab mithlehu. Thot, kur, qablehu mithlehu. Thot, kur Allahu, Zoti jem, ma herët nuk është hidhëru në këtë formë. Edhe thot, nuk ka me u hidhëru asë në të ardhmen. Edhe, thot kështu, Allahu, Zoti jem, mu më ka ndalu me ngren nga pema e caktume, mira mo që ka vo, thonë, une kam kundërshtu. Thot, nefsi. Prandaj vetja ime. Edhe i thot, shkoni tek dikush tjetër, shkoni tek Nuhu alayhis salam. Te hadithi Enes ibn Malik nuk përmendet Nuhu alayhis salam. Këtu tek hadithi e Buhariut përmendet Nuhu alayhis salam. Shkoni tek Nuhu alayhis salam. Më dëgjoni tash, shkojnë tek Nuhu alayhis salam. Edhe i thonë kështu, ja Nuh, o Nuh, ente awwal ar-rusul. Thot, ti je prej të dërguarve që i ka dërgu pas Ademit alayhis salam, prej të dërguarve i pari je ti. Edhe i thonë, Allahu ty të ka qujt abden shekura. Allahu ty të ka qujt rob falëndërues, i pari i dërguar tek njerëzit, dhe Allahu të ka qujt ty rob falëndërues. I thojnë,
A nuk po e shef se në çfarë gjendje kemi arrit? A nuk po ndërmjetëson për neve? Ndëgjoni përgjigjen e Nuhut a.s. Nuhu a.s. thot kështu, thot afërsisht njëjta përgjigje në fillim, thot me të vërtetë Zoti im është hidhuru sot me një hidhrim si kur më herët dhe kur ma vonë nuk ka me u hidhuru në këtë mënyrë. Thot kështu. Une thot e kam bën një lutje kundër popullit tim. Cili është ajo lutje që e ka bërë Nuhu a.s. ndaj popullit, kundër popullit të tij? Allahu Azza wa Jalla ka thënë në Kur'an, wa qala Nuh, dhe ka thonë Nuhu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dajjara. O Zot, thot Nuhu, ka thonë këtë lutje, mos e lën tokë pas përgënjeshtrimit të vazhdueshëm ndaj Nuhit a.s. sepse me veç pak 950 ka thirr, 950 vite ka thirr tek feja e Allahut, edhe vetëm pak njerëz i kanë besuar Nuhit a.s. pas përgënjeshtrimi. Nuh a.s. e ka bërë pas e këtë lutje, o Zot, o Zoti, mos lë mbi tokë asnjë mos besimtar. Apo nga jo besimtarë dhe thot pastaj nefsi, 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 vetja ime, vetja ime, vetja ime. Edhe i thot kështu, thot, shkoni tek dikush tjetër, shkoni te Ibrahimi a.s. Shkojnë tek Ibrahimi a.s. Edhe i thojnë kështu, o Ibrahim, ti je i dërguar i Zotit dhe ti je i dashuri i Allahut, Khaliluhu, me një dashuri të veçantë që Allahu ty don. Thot, a nuk po ndërmjetëson për neve? A nuk po e shef se në çfarë gjendje kemi arrit? Ibrahimi a.s. i thot kështu, në gjoni mirë, i thot një të gjë, në fillim, me të vërtet Zoti jem është hidhuru si kur më herët dhe pastaj nuk ka me hidhuru në këtë formë. Thot kështu, unë thot, i kam bërë 3 gënjeshtra, kam rejt 3 herë. Edhe thot, nefsi, nefsi, nefsi. Thot, vetja ime, vetja ime, vetja ime. Djetarët, si Shekh Nuthejmin, e shpjegon kur kanë qenë këto gënjeshtra. Thot, një herë, kur ka thonë se jam i smur. Një herë, kur ka thonë se për Sarën, për gruën e tij, që është motra vet, për me mbrojt prej sherrit të mbretit. Edhe treta, kur i ka thy idhujt, ka thonë, i ka prish këto idhuj ai më i madhi prej tyre. Bel fa'alehu kabiruhum. E ka bërë këtë ai i madhi i tyre. Ndërsa këto vllazni si sqarim janë të shpjeguar se këto në aspektin e dukshëm prej frikës së madhe që ka pas Ibrahim a.s. i kanë konsideru gënjeshtra, edhe pse në faktikisht kemi mundësi me i konsideru si loj fjalësh, sepse për shembull, kjo është motra ime. Gruaja ti, motra ime ka mundësi me u konsideru prej njerëzimit. Motra ime prej njerëzimit, apo? Ama prej frikës së madhe që ka pas, i ka konsideru, pra dhe ka thonë, nefsi, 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 vetja ime, vetja ime, vetja ime. Ka thonë, shkoni tek dikush tjetër. Thot, shkoni tek Musa a.s. Dhe shkoni tek Musa a.s. Për bëjmë sa më shpejt, inshallah, Musa a.s. Shkojnë tek Musa a.s. edhe i thojnë një të gjëra. A nuk po ndërmjetëson për neve, a nuk po e shef se në çfarë gjendje kemi arrit, nësa Musa a.s. edhe i thojnë Musës, ty Allahu Azza wa Jalla ka bërë pejgamber, ka bërë të dërguar, edhe Allahu t'i ka dhënë shkresat dhe Allahu ka folë me ty. Kelimullah, që në hadithin e Enes ibn Malik thotë Kelimullah, ti që ke folë me Allahu në formë direkte. Thot, a nuk po ndërmjetëson tek Zoti yt? Tash Musa a.s. i përgjigjet kështu. I thot,
Thot, Zoti jem, është hidhru sot si kur më herët, njëjtë gjëra. Edhe nuk ka me u hidhru më vonë. Thot, thot, e kam byt një person pa e marë urdhrin e Allahut Azza wa Jall. E dini ngjarjen kur njëri prej Beni Israilve ka pas një grindje me dikant, një problem me dikant të prej anës së Firaunit ka qenë ai. Edhe Musa a.s. i ka ndihmu, edhe i ka mshu ati tjetër dhe e ka mbyt. E për këtë thot, une e kam byt pa e marë urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe thot, nefsi, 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 vetja ime, vetja ime, vetja ime. Thot, shkoni të dikush tjetër, shkoni të Isa a.s. Shkoni të Isa a.s. Edhe i thojnë kështu, Ente Rasulullah, thojnë ti je i dërguar i Allahut, i thojnë ti je kelimetuhu alqaha ila Maryam, ti je fjala të cilën Allahu ja drejtoi Maryamës, dhe je shpirt që prej ti. Ndërgjën tash kam me shpjegu këtë. Thot, ama veç të ceki, i thojnë ata, ndërmjetëso për neve, ndërmjetëso, a nuk për shef qëfar gjendje kemi ardhë. Ndërsa Isa a.s. nuk përmend dhe një mëkat mirë, po i thot, shkoni tek Muhammedi a.s. sallallahu a.s. Thot, Zoti jam nuk është hidhru kështu si asë një herë më parë, edhe nuk ka me u hidhru më vonë. Prandaj shkoni tek Muhammedi sallallahu a.s. Një sqarim të shkurt për çështjen e shpirt prej tij, sepse Allahu Azza wa Jall e ka thënë në Kur'an, innamal mesihu Isa ibn Maryam. Thot Allahu Azza wa Jall, Rasulullah, është i dërguar i Allahut, me të vërtet Isa i biri i Maryamës është Rasulullah, wa kalimetuhu alqaha ila Maryam, dhe fjala e tij të cilën ja drejtoi Maryamës. Cila fjalë është këtu? Për qëllim është fjala kun, bëhu. Wa ruhum min, dhe shpirt prej tij. Tash këto qysh e kanë shpjeguar dietarët që mos ketë shkuptime. Qysh e kanë shpjeguar dietarët këtë fjali? Ka thonë mufesiri i madh i umetit El-Baghawi, ka thonë kështu: shpirt prej tij është një shpirt si çdo shpirt tjetër. Dhe nuk ka dallim. Thot, për çka amo Allahu Azza wa Jall i atribuoi vetës, tha, si nder dhe si privilegj për Isën a.s. Sepse ai arriti këtë gradë dhe këtë statut të lartë, sikurse për shembull që shtojmë na El-Ka'batu Bejtullah. Qabja është shtëpia e Allahut. Shtëpia e Allahut. Kjo ai nuk është shtëpia e Allahut bukvalisht, në mënyrë bukvale, po Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë këtë nder në mënyrë privilegji. Prandaj edhe këtu kanë thonë si nder privilegj. Dikush qetësër prej dietarëve kanë thonë me qëllim është fryrja që është bo për kur ka ardhur Xhibril a.s. edhe kur ka fry tek Maryemja. E që kjo fryrje kanë thonë është ky shpirt. Pastaj kanë thonë, disa tjerë kanë thonë me qëllim është mëshira. Shpirt është mëshira. Pse mëshira? Kanë thonë sepse Isa a.s. për ata që besojnë në Isën dhe që e ndjekin Isën është mëshirë. E disa tjerë kanë thonë, e kanë interpretu, kanë thonë me qëllim është shpallja. Me qëllim është shpallja. E disa tjerë kanë thonë se me qëllim është Xhibrili a.s. Pse Xhibrili? Sepse Allah thot në Kur'an, tenezzalul melaiketu war-ruhu. Për natën e Kadrit zbresin melaçet dhe shpirti. Ruh këtu me qëllim kanë thonë dietarët është Xhibrili. Të gjithë dietarët thonë është Xhibrili. Ndërsa për çështjen e shpalljes dietarët janë argumentu në këtë formë. Në gjëni mirë, yunezzilul melaiketu birruhi min emrihi. Yunezzilul melaike
birruhi min amrihi. Zbresin me laçet me shpirt nga urdhri i tij. E shpirt ka thonë dietarët këtu është shpallje, me qëllim është shpallje. Prandaj të gjitha këto interpretimet i kanë dhënë dietarët. Edhe ne duhet të kthehemi tek interpretimet tek dietarëve tonë. Prandaj që mos ketë shkuptime. Që dikush më mendu se shpirt prej Allahut Azza wa Jall, këto janë shpjegimet e dietarëve, ruh, shpirt si shpirt të tjerë, mirë po, ka ardhur si nder dhe si privilegj për Isa alayhis salam. Kthehemi tek hadithi. Dëgjoni mirë tash vëllazëri se tash është shumë me rëndësi dhe shumë interesant. Isa alayhis salam tash i dërgon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, apo tash njerëzit shkojnë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë kështu. Tek transmetimi e Buhariut i thonë ja Muhammed, o Muhammed, ti je i dërguar i Allahut dhe je vula e pejgamberve, do të thonë pejgamberi i fundit. I thonë ty Allahu Azza wa Jall ti ka fal mëkatet e kaluara dhe ato të mëvonshme. I thonë a nuk po ndërmjetëson tek Zoti yt për neve? Tek hadithi i Anas ibn Malik, këtu tash kjo pjesë kur vin tek pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, prej këtu është ma e detajume, ma precize dhe ka gjëra shumë interesante që janë shtesë që nuk duhet me i lënë. Prandaj për me sjell dobi ma shumë po e cekmi edhe hadithin, pjesën e hadithit të Anas ibn Malik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vllazni këtu kur të vinë njerëzit me kërkuar ndërmjetësim, thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, thot ka me thonë ene leha, unë jam për këtë çështje dhe kam me kërku leje tek Zoti im. Kërkon leje për ndërmjetësim. Edhe thot wa yulhimuni mahamide ahmaduhu biha. Thot pastaj Allahu ka me inspiru me lavdata, me lavdrime, me falëndërime. Ahmaduhu biha. Thot me to ka me falëndëru Allahun. Tash momentalisht nuk i di. Amo, në atë moment unë ka me falëndëru Allahun Azza wa Jall me këto falëndërime të veçanta. Edhe thot kom me bo sejdë Allahut Azza wa Jall. Kom i ranë sejdë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kur t'i bjerën sejdë Allahu Jalla Jalalu, ndëgjoni mirë. Allahu Jalla Jalalu i thot ja Muhammed, irfa ra'sak. Thot o Muhammed, ngrite kokën wa qul yusma' lak. Dhe thuj se ti ke me undëgju. Wa sal tu'ta, dhe pyet kërko se ty ka me t'u dhon. Washfa' tushaffa', dhe bon ndërmjetëso, sepse ty të pranohet ndërmjetësimi. Sepse ty të pranohet ndërmjetësimi. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa aqulu ya rabbi ummati ummati, o Zoti jem, ummeti im. O Zoti jem, ummeti im. Allahu Jalla Jalalu i thot pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shko dhe nxirri prej xhehenemit, nxirri prej aty. Men kana fi qalbihi mithqala sha'iratin min iman, kush ka në zemër aq sa peshon fara e grunit. Para mendoni fara e grunit sa e vogël, aq sa peshon fara e grunit, kush ka iman në zemër, nxirre. Çfarë mëshire prej xhehenemit, nxirre. Pejgamberi alayhis salatu wasallam shkon me lejnë Allah Azza wa Jall i nxjerr, pastaj kthehet prap, nuk dorëzohet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kthehet tek Allahu Jalla Jalalu dhe prap thot e falënderoj Allahun, e lavdroj me çato lavdata të veçanta. Edhe i bin sejdë Allahut dhe Allahu prap i thot ja Muhammed
irfa ra'sak, o Muhammed, ngrete kokën, dhe wa kul yusma' lak, dhe thuj se ti do të ndëgjohesh, wasal tu'ta, dhe pyet kërko sepse ty do të jipet, dhe thot washfa' tushfa', dhe ndërmjetëso sepse ty të pranohet ndërmjetësimi. Edhe pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndërmjetëson. Allahu Gjelle Gjelalu i thot, ndëgjoni mirë tash. Pejgamberi alaihi salatu wasallam thot, ja Rab, ummeti, ummeti, o Zoti im, ummeti jam, ummeti jam. Allahu Azza wa Jall i thot, shko dhe tash nxirre prej aty, për fjala është për xhehenemin. Men kani fi qalbihi mithqala dharratin au khardalatin, nxirre prej aty kush ka në zemër iman atë sa peshon një grimc apo fara e sinapit. Vllazni që ndoshta nuk e dini ç'është fara e sinapit, senfkorn. Senfkorn. Do të thonë çat sa i senfkorn. Aq sa peshon fara e sinapit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe shkoj, edhe e vepron pejgamberi alaihi salatu wasalam, edhe kthehet prap tek Allahu subhanahu wa taala, kthehet prap dhe nuk dorëzohet e treta herë kthehet tek Allahu xhelle xhelalu dhe prap e falënderon pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e lavdëron Allahun me ato lavdrime dhe falëndrime të veçanta që Allahu e inspiron pejgamberin alaihi salatu wasalam si askënd më herët. Dhe Allahu subhanahu wa taala i thot, dhe bjen në sejdë, i thot, ja Muhammed, irfa ra'sak, wa kul yusma' lak, dhe thuj, ngrete kokën dhe thuj, sepse ti do të ndëgjohesh, wasal tu'ta, dhe pyet kërko, sepse ty do të jipet. Sepse ty do të jipet, washfa' tushfa', dhe ndërmjetëso, sepse ty të pranohet ndërmjetësimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot prap, ja Rab, ummeti, ummeti, o Zoti jam, ummeti im, ummeti im. Allahu subhanahu wa ta'ala i thot pejgamberit alaihi salatu wasalam, shko dhe nxirre, ndëgjoni mirë, nxirre kush ka në zemër pjesën më të ulët të farës së sinapit, do të thonë iman në zemër, pjesa më e ulët, më e pakt, dhe fa akhrijhu min an-nar, dhe nxirre prej zjarrit, kush ka aq sa pjesa më e ulët e farës së sinapit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkoj dhe i nxjerr dhe e bëj këtë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Ndëgjoni mirë tash vllazni, tash këtu hadithi ndërpritet. Te Enes ibn Malik ndërpritet këto. Transmetuesi i cili e ka transmetuar këtë hadith, thot kur dolëm prej Enes ibn Malik, i thash, i këshillova, a nuk po shkojmë tek Hasani, edhe më ja tregu këtë hadith. Edhe shkojnë pastaj tek Hasani, marrin leje, i japin selam dhe i tregojnë se çka kanë dëgjuar prej Enes ibn Malik. I thonë kështu: Ja Eba Said, o Eba Said, thonë, o Eba Said, kena ardhë nga vllau yt Enes ibn Malik, kena ardhë, dhe thot, na ka tregu një hadith madhështor në çështjen e ndërmjetësimit e shefatit. Edhe ai thot, cili është hadithi, dhe ja tregojnë hadithin, derisa mrin tek ky vend. Edhe pastaj Hasani thot, dhe a ka diçka tjetër? I thonë, nuk na ka shtu përveç se këtë që ndëgjove. Tash Hasani, ndëgjoni mirë vllazni, thot, ai mu ma ka transmetu këtë hadith të plot para 20 viteve, mirë po nuk e di, a ka harru, apo e ka bo për arsye që ju mos të mbështetni në mënyrë të gabume pastaj në këtë çështje. Edhe ata i thonë,
tregona o Eba Said, tregona këtë çështje, edhe ja nis me qesh Hasani. Ja nis me qesh, edhe i thot kështu. Thot me të vërtet njerëzit janë krijuar të ngutshëm, nguten. Thot unë nuk ja përmenda këtë përveç se kum dash m'javë tregu këtë. Dëgjoni tash këtë pjesën e fundit që na tregon Hasani, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vllazni. Kur pas tretës herë është kthy herën e katërt tek Allahu subhanahu wa taala. Paramendoni tash këtë skenë ditën e gjykimit, pejgamberi alayhi salatu wassalam tek Allahu duke ndërmjetësu, duke falendëru, duke rënë sejdë, duke u lutë Allahun, duke ndërmjetësu tek Allah për umetin e tij, duke ngajtë tek umeti, një herë, pastaj dy herë, pastaj tri herë, pastaj vazhdimisht u mundu të ke dhonë këtë mundi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për kanë për neve, për umetin e tij. Çfarë ndere, çfarë begatije është që na e kena të drejtën me ndjek këtë të dërguar. Çfarë drejta ka i dërguari Allah ndaj neve dhe çfarë obligime kemi ne kur pejgamberi alayhi salatu wasalam po mundohet, po jep mundin maksimal që na të shpëtojmë prej zjarrit të xhenemit në ditën e gjykimit, prej zjarrit, prej dënimit, prej nënçmimit në xhenem. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kthehet tek Allahu herën e katërt, e falënderon Allahun, thot Hasani transmeton, e falënderon Allahun azza wa jalla me ato falëndërime të veçanta specifike dhe me ato lavdata, me ato falëndërime, dhe pastaj bjen sejdë, edhe Allahu subhanahu wa taala i thot, ja Muhammed prap, o Muhammed, ngrite kokën, irfa ra'sak wa qul yusma' lak, dhe thuj sepse ti do të ndëgjohesh, wasal tu'ta, ti kërko sepse do të jepet, dhe thot dhe ndërmjetëso sepse për ty do të pranohet ndërmjetësimi. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rabb, i'dhan li fi men qala la ilaha illa Allah, o Zot jem, jepëm leje me ndërmjetësu për ata që kanë thonë la ilaha illa Allah. Edhe thot pejgamberi Allahu azza wa jalla, thot, ndëgjoni mirë, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa izzati, wa jalali, wa kibriyai, wa azamati, la ukhrijanna minha men qala la ilaha illa Allah. Thot pasha krenarin time Allahu Gjelle Gjelalu betohet tash 4 betime madhështore. Thot pasha krenarin time, thot pasha lartësin time, pasha madhërin time, pasha madhështin time, thot kam me nxjerr prej xhenemit atë i cili ka thonë la ilaha illallah. Pasha krenarin time, pasha madhërin time, pasha lartësin time, pasha madhështin time, ka me nxjerr atë i cili ka thonë la ilaha illallah prej kujt, prej xhenemit. Prandaj, çfarë mirësie e madhe prej Allah, çfarë begatije është prej Allah subhanahu wa taala, që e kemi të drejtën, e kemi lejen prej Allah me suksesin e Allah, dhurat nga Allah që Allah na ka udhëzu, na ka nderu me këtë udhëzim që të jemi pasues të fjalës la ilaha illallah, që të jetojmë në hijen e fjalës la ilaha illallah. Tash o vllazni, jemi në gaflet, jemi në shkujdesje, jemi në pakujdesi. Pastaj fitnët e shumta, shejtani i mallkum aktiv 24 orë për të na deviju nga kjo fjalë, pastaj dunjaja, pastaj familja, pastaj të gjitha fitnët e kësaj dunjas. Jemi në shkujdesje të madhe, nuk po e dim vlerën, nuk po e dim rëndësinë, nuk po e dim pozitën e kësaj fjale, por atë ditë kur dalmi para Allahu Gjelle Gjelalu, atë ditë kur ta shohmi xhehenemin me sytë tonë, atë ditë kur kemi me qëndru mbi sirat, ku ndër është xhehenemi, kur t'i shohmi, kur t'i përjetojmë këto vështirësi, këto mundime, këto skena, atë ditë kena me atë ditë vlerën kësaj fjale. Kena me atë ditë vlerën se çka pas ka qenë
çka pas ka dosht me thonë, do me thonjën me uqunë saba, e me falë namazin, e me u largu prej mëkateve, e me ullë shikimin kër dalë mi jashtë, e sa pas ka qenë me rëndësi me i implementu urdhrat e Allah, subhanahu wa ta'ala, sa pas ka qenë me rëndësi me shku pas sunnetit të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, me pasu rrugën e të dërguarit të Allah sallallahu alaihi wasallam, sa pas ka pas rëndësi me dhonë zeqatin, me fal namazin, me shku në haqë, me u largu mëkateve të mdhaja të vogleve, me u largu prej kufrit e prej shirkit. Atëherë, në të momente, ka më konë qartë për neve. Edhe më së vonë të o vllazni, Allah në arrujt njerëzit prej besimtarve, kur të hynë në gjehnem, për ato mëkatet që kanë më pastru me lejen e Allahut dhe me dëshirën e Allahut azza wa jall, kur të nxirren sepse besimtarët, ata të cilët kanë besuar në Allah, nuk kanë me qëndru për gjithmonë në xhehenem, kur dalin prej xhehenemit, atëherë e shohin se çka pas kanë humb jo besimtarët që nuk e kanë ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që nuk e kanë besuar Allahun, që e kanë mohu Allahun subhanahu wa taala. Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Thot Allahu azza wa jall, ndoshta atë ditë ata të cilët e kanë mohu Allahun kanë me shpresu sikur të ishim prej muslimanëve, më së vonti në ato momente kur t'i shohin se po dalin e ata po mbesin aty, po mesin në denim, po mesin në zjarr, po mesin në vujqje dhe në nënçmim. Atë ditë o vllazni kanë me thonë që ata Allahu azza wa jalla cek në Kur'an, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Atë ditë ata kanë me shpresu sikur t'ishin besimtar, sikur t'ishin musliman, sikur t'ishin prej atyre të cilët e kanë besu Allahun dhe e kanë ndjek të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj çfarë mirësie, çfarë begatie dhe çfarë dhuratë është prej Allahut subhanahu wa taala. O vllazni, pasha Allahun, wallahi, thumma wallah, pasha Allahun, sikur ta kishmi jetë sa Nuhi alayhis salam 1000 vjet, apo edhe 2000 vjet, apo edhe 10.000 vjet, edhe ta kishmi falendëru Allahun subhanahu wa taala në sejdë, ta kishmi falendëru Allahun në sejdë për këtë mirësi, për këtë dhuratë që na ka dhënë, që na ka bën musliman, që na ka bën njerëz të tauhidit, nuk kishmi pas mundësi me ia dhënë hakit. Prandaj vetëm se thojmë elhamdulillah o Allah, elhamdulillah, dhe nuk po dim çish me falendëru Allahun, sepse dhe falendërimi është mirësi prej Allahut subhanahu wa taala. Elhamdulillah që na ka bo Allahu musliman, dhe vetëm me mëshirën e Allahut kemi mundësi me hynë në xhenet. Edhe çfarë ndere, edhe çfarë privilegje, dhe çfarë begatie që jemi umet i një të dërgumi i cili ka me u mundu për neve dhe ka me ndërmjetësu tek Allahu azza wa jall, tek pozita e lartë Maqam Mahmud, tek ajo pozit, ai vend i lavdush, i lavdërushëm, ku gjithë njerëzimi kanë me pas lakmi pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kemi edhe lloje të ndryshme tjera të ndërmjetësimit. Kemi, si që të cekëm, sepse kanë me ndërmjetësu edhe tjerë. Kjo është ndërmjetësimi më i madh, më ka dhe tjerë që kanë me ndërmjetësu. Ka lloje të ndryshme të cilët dietarët i kanë cek, e këto tash nuk kemi mundësi me cek, këto na duhet herën e ardhshme me lejen e Allahut azza wa jall. Deri atëherë llojet e kategori tjera të ndërmjetësimit të pranum, deri atëherë ju lë në përkujdesin e Allahut azza wa jall. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk fastaghfiruhu yaghfir lakum.